Si po esë në kjo fazë 2 që ka të bëjmë me shpëndarën e materialeve dhe nuk e din që ose ka filluar edhe procesi i numrimit? Jo, nuk ka filluar ender procesi numrimit, jemi ende në fazën e shpëndarës materialeve. Derin tani procesi ka vajtur shumë mirë, ne jemi të knaqur, sepse sikur se kemi thënë disa herë, për ne është shumë e rëndësishme që këto t'jenë zgjedhjet lira të ndershme dhe të pa kontestueshme, sikur se janë standardet më të larta europiane të mbarvajtjes së zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Dhe në këtë aspekt, ne absolutisht duam që t'jemi të zhvillojmë zgjedhje që t'jenë të denja për aspiratën tonë, për fshirjen tonë në familjen europiane. Derim tani, procesi ka shkuar shumë mirë, pritshmëria jonë për një proces dinjitoz është le të themi relativisht e përmbushur. Presim që kjo fazë e dytë të pasojë me të njëjtat standarde fazën e parë që mendojmë që ka kaluar qetë dhe pa me incidente krejt të izoluara dhe jo shqetësuese. Pjesëmarrja si ju duk? Disa qytete të mëdha po flas këtu Vlora, Durrësi, ndoshta Pjesëmarrja është si është zakonisht e kënaqshme. Ne kemi bërë thirrje për pjesëmarrje disa herë gjatë ditës sot. Jo siç komentet që kam dëgjuar, sepse kemi qenë të panikosur për shkak të një pjesëmarrje të ulët, nuk është fare ky rasti. Ne pa diskutim duam që pjesëmarrja të jetë sa më e lartë, sepse kjo është edhe një test për qeverinë. Është edhe një test për veçanërisht reformën administrative dhe reforma dhe pjesëmarrja sa më e lartë i bën edhe njerëzit më të ushtrojnë detyrën e tyre qytetare dhe detyrën e tyre të votuarit, sikundër i bën edhe ata që do të jenë nesër kryetarët e bashkive të reja, më të përgjegjshëm ndaj nevojave dhe aspiratave të qytetarëve që ata përfaqësojnë. Në këtë aspekt pjesëmarrja është jashtëzakonisht e rëndësishme. Dhe është shumë e kënaqshme në kushtet kur sipas vlerësimeve tona është më e larta që ka qenë ndonjëherë në zgjedhje të shkuara vendore. Pra, nëse thoni më e larta në zgjedhje të shkuara vendore, prisni një rezultat pozitiv sipas jush gjithmonë? Absolutisht po, ne jemi shumë entuziast që rezultati do të jetë shumë pozitiv dhe pritshmëria jonë është e tillë. Do bëri për shqipe erdhën edhe eksponent të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndoshta për të rekorduar shifrat ose pjesën e numërimit. Po në zonë ku kandidon LSI-ja, nëse mund të themi si kanë qenë pritshmëritë e marrjes pjesë në votime, meqense është faza që tashmë është mbyllur, le të them. Dgjoj, unë nuk do të dëshiroja që të bëja një ndarje të tillë. Ne jemi alat të një koalicioni dhe si koalicion kemi hyrë në këtë zgjedhje edhe me kandidat për Bashkët. Kështu që në këtë aspekt pa diskutim që presim kemi të njëjtat pritshmëri si në zonat ku le të themi kandidatët vinë nga PS-ja dhe në ato ku kandidatët janë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. I drueni një lloj surprize duke parë procesin e votimit, ndoshta në qarqet, sidomos jugun kanë parasysh që janë dhe bastione le të themi më të njohura që votojnë majtas apo ai druam një rezultat shumë pozitiv doni thoni? Ndoshta nëse do të ishte një gjë për të shqetësuar një votim masiv për ne, që këtu nuk ka asgjë për të shqetësuar, do të ishte thjesht një përgjegjësi më tepër për të shërbyer akoma më mirë këtyre qytetarëve. Një pyetje nga studio, kemi patur një largim të kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Paloka, që ka deklaruar se ka një pjesëmarrje të ulët në votime dhe sipas tij kjo favorizon të djathtën, ka favorizuar të djathtën dhe po shkojmë drejt një fitore nga ana e kampit e Selisë Blu e Partisë Demokratike në qarqet më të mëdha të vendit, por edhe në zona të tjera. Si i konsiderojnë këto pretendime? I konsiderojmë thjesht pretendime, është një strategji e vjetër kjo e Partisë Demokratike, spekulon me rezultatin për të intimiduar krahun tjetër apo për të motivuar pak më tepër le të themi militantët e tyre. Këtu nuk ka asnjë gjë për të na shqetësuar ne, jo, por asgjë të le të themi të vërtetë. Kështu që në këtë pikë presim të shohim rezultatet me shumë durim. Për sa i përket procesit të numërimit, besoni që do mbyllet, le themi, në arkun kohor të 10 orëve, apo ndoshta mund kemi proces numërimi të gjatë si zgjedhjet e kaluara, apo ndoshta më i shkurtër? Është pjesë e rëndësishme edhe kjo? Dgjoj, ne shpresojmë shumë që të jetë i ndershëm, të jetë i drejtë dhe kemi theksuar të numërohet çdo votë ashtu siç qytetarët e kanë hedhur. Kështu që për sa kohë që nuk raportohen incidente, numërimi le të marr aq sa duhet marr. Sigurisht nuk ti preferojmë vonesat e paarsyeshme. Unë dyshoj se do të mbyllej
aq shpejt brenda pak orëve, por shpresoj siç ju thash që të jetë një proces i ndershëm, i drejtë edhe të fitojmë më i miri në numërohet çdo vot.